Qytetarët e dashur, me 28 dhjetor, vota juaj do ta përcaktoj drejtimin e Kosovës. Një përgjegjësi e rëndësishme, por një mundësi e madhe për ndryshim. A do të kemi një qeveri stabile, një qeveri që na bashkon të gjithëve dhe një kryeministër që u shërben me të vërtetë qytetarëve? Apo do të vazhdojmë me të njëjtin avaz të krizave, përçarjeve e papërgjegjësisë? Unë e zgjedh të parën, prandaj sot po kërkoj besimin tuaj. Me jepni besimin që unë ta rikthej stabilitetin në Kosovë. Me besoni që unë ta formoj një qeveri me njerëz të aftë dhe të ndershëm. Një qeveri që i mban premtimet dhe që i vendos qytetarët në radhë të parë. Me besoni që unë të udhëheq me transparencë, me përgjegjësi dhe me rezultate për të sjellë Kosovës zhvillim dhe mirëqenie. Sepse sot Kosova është e rënduar nga kriza. Jetojmë në një mjegull të pasigurie dhe jo stabiliteti. Ndërkohë që shohim çdo ditë se si shpresa tek të rinjët tonë është zbehur. Por sot, unë dua t'ju them se nuk ka pse të jetë më kështu. Me 28 dhjetor, ju kërkoj një shans për të hequr këtë mjegull mbi vendin dhe njerëzit tonë. Mbi të ardhmen e Kosovës, sepse Kosova mundet më mirë. Sepse ju meritoni shumë më mirë. Me jepni një mundësi që t'ju dëshmoj se ka udhëhec që respektojnë fjalën e dhënë. Me jepni një mundësi që të sjellë në shërbim publik njerëz më të mirë dhe më të talentuar që ka Kosova. Me jepni një mundësi të ndryshoj zakonet e viteve të fundit, të cilat po e mbojnë peng vendin tonë. Ka një Kosovë më të mirë para nesh, një Kosovë që është e mundur dhe arritshme. Një Kosovë stabile, një Kosovë prosperuese, një Kosovë të mundësive për të gjithë. Me 28 dhjetor e hapum kapitullin e ri. Le ta zgjedhim unitetin, le ta zgjedhim stabilitetin, le ta zgjedhim mirëqenien për Kosovën. Faleminderit.